Bashkia Lezhë do të jetë pranë familjeve në nevojë që janë hequr padrejtësisht nga skema ndihmës ekonomike. Ky fakt bëhet i ditur nga nënkryetarja e bashkisë Alfrida Marku, sipas së cilës çdo qytetar që është përjashtuar nga ndihma ekonomike ka të drejtë të plotësojë një formular ankimimi për t'u adresuar institucioneve përgjegjëse. Gjithashtu Marku ka deklaruar se 6% të fondit që akordohet çdo muaj për ndihmën ekonomike, bashkia do ta orientojë drejt atyre familjeve që janë në kushte ekstreme. Të gjitha qytetarët kanë të drejtën për të plotësuar një formular ankimimi, të cilin ne bashkë me ata do të adresojmë jo vetëm tek shërbimi social shtetëror, por në çdo institucion gjithmonë në emër të mbrojtjes interesit më të lartë qytetar. Nga ana tjetër, po sipas ligjit, bashkia ka të drejtën që 6% të fondit të akorduar për çdo muaj për ndihmën ekonomike ta orientojë drejt qytetarëve që janë në kushtet më të vështira ekonomike dhe sociale. Por pa diskutim që 6% është shumë i vogël për të korrigjuar ato padrejtësi që po bëhen sot nga shërbimi social shtetëror. Nënkryetarja e bashkisë i ka bërë thirrje shërbimit social shtetëror që të sqarojë qytetarët pse janë skualifikuar nga ndihma ekonomike. Unë i bëj thirrje punonjësve të shërbimit social shtetëror që çdo qytetar rast pas rasti sipas kushteve familjare, sociale dhe ekonomike të gjithë secilit prej tyre, ta sqarojnë në mënyrë të detajuar se pse është skualifikuar nga ndihma ekonomike. Cili është ai tavan i pikëzimit, cila është ajo shumatore e pikëve që çdo individ, çdo familje duhet të plotësojë për të trajtuar me ndihmë ekonomike. Me sistemin e ri në qarkun e Lezhës janë hequr 60% e familjeve nga skema ndihmës ekonomike, ndërsa kjo situatë ka sjellë reagimin e qytetarëve të prekur, të cilët prej ditësh kanë pushtuar zyrat e shërbimit social duke kërkuar shpjegime pasi e konsiderojnë veprimin e padrejtë.